Ku më arrua dhe kur në kanë vlog i fundin 2013 më dogët. Sot është i trotenitit 12-tit 2019. Jena këtu me matë kuptinar. Festa kom ja vuru vitin e ri 2020. Mos jo dita e fundit. A jeni mirë apo lodhni që shpukaloni? Me siguri ketë jeni në Kosovë. Se që shë dola kesh qytet. Ketë Gjermunia ka orë në Kosovë. A pat me zë? Me shakje, me shakje në qëta. Ja, ja, me taksi. S'kom kërë. Kallëzo se kom e lëni video djeshit me shakon. S'kom kërë në të marë. Shkuj me video në djeshit. S'kom qef mi reklamu senet, po loda o të më reklamu. Lod, shpija është e hemja, ta shkutkujna, te kjeri. Lod, ju dua vetëm një gocë o të mungu. Ishta vitin 2020, ishola keni shnet, jo e ce mora, bëni sa ma shumë pare. Edhe më sa rëni mi qut do nga Kosovë, ase më s'me ordi jo një vjet na. Asë qenë nuk na onë, më eq. Ju dua keve, jeni shumë atë mi. Keti hanë qaj qeni, me bo më s'me ordi ta. A, qaj qeni. Nuk na onë. Po na i sen, a ju. Na i tre. Single. A përshive dhe? Po, përshive. A po përshive dhe? A? A po përshive dhe? Ha. A kanë gjithë hasta loku. Hasta loku. Qëm të mjeki? Mjeki po. Qëm të mjeki? Po po. I kalon. U vëri gazetë. Do të vëllë du ish pa gazetë. Ua, mua mora me se gjuj. Sebe po bën çështë. Sebe po bën çështë. Po jam shumë me ti. Jo, o mo, çështë mos o çoka katuka ke. Po çoka, shtetë mos kompani. Mos më moj se ke çollë vona. Ti bë çkeli, çelë moj gumjen e bën i bret se ti pa lau. Po aftyre me ka se gatu. Qo? E ku pësa gatu këtë pusë rakurë? Po mire ke bërë. Se jam sume. Jam sume rana të tua. Sume rrifit. Ma me se bashi. Asta loki ma na. Asta loki ma na. Ma me se dhe bashi. Sa shpegat ka pusë. U hekën mën. Bo, bo, le vlat kam. Mi ki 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 ki. Bo, la shpeti. Jo ma gori. Një selfie. Një selfie, në t'ja bëj. Ori me vitiri. Ja që jem të orë ati, hajt. Ja të shtu bërë. Ja që jem të thonjë. Hajt e po të brashtë. Veç gotu. O, ja po të brashtë. A mësë gotë qëmë. Se kush gutët. Për buzët. Ka të shku kë. Uzaj. Ani mija kjo, hajde urime, hajde gjithua, shëndetë, gjithat mija të marë. Was geht ma? E ndera për gjumë një. Zabi o Ziki. Kjo është? Ziki. Vigarde muzik. Qërë? Dhe e pëndinoke! Shtë në gjithë ka? Ziki, e këtë është në gjithë! Dhe e pëndinoke! Kom më të botë! Iq mu për gjopë! Iq! Dhe e për një në këtë një shumë! Mësë e gjithë to, shërë në drini sot është dita e fundit e 2019-et. Shkoj me do skena veç drinit. Qfar muti i konë. Oke, një, dë, tre, shkoj me skenat. Kujja mu! Vesh të rrëve që ka obë nga të veshët? Jo.
A plus plus kapuçi ma kalon se hek pikokës. Vesh pak. Po më thëjë yes. S'po dua asnjë fans më mor. Beba, fanset, hit si don. Zabër qëmi! Gjosht? Shtat. Ja! Rasht! Rasht! Ju bo! A dhej për si nukë! Shaj me bo. Shakjë. Ti ma! Shkë se i dëshpru më ga. Këtu ka dëshpru me jetë. Mu më ka lënë Loredana, s'ko mbo qështë. Për po e zonë gjëzo s'ki përshëndet një avza. Plus gurbeqar s'ki përshëndet. Kërkan s'ka përshëndet që veqë. Sa? Kërë sen s'm kanë pro. Bash dole, bash morë qka. Bash morë qka fta. Dhej për di nukë! Sëm di gimi dansëm, sëm dhe po festojna. Sëm dhe po festojna. Okay, Jingle bell, oh, jingle bell, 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 Por vitri. Hajde gëzuar. Hajde gëzuar. A gëzuar. Ku je shef? Gëzuar lavdo. Gëzuar bro. Ta fal. Oh my god. Jo, pas bunde. Jo, do të mijë zgjo. A ti pse mësi? Has bë, bërë më kam. Jo, vota. Do të mijë zgjo. Mos oni, mos oni, po të na por me mua. Ti ke buzë prek, ti ke buzë prek. Po do të jesh vota. Vej bendino. Ti ke buzë prek. Jo, ti ke bash. Unë vjen se patan gjithë do. Këmë jashtë i guë, më do. Arë, për me vështë të qështë. Jo, më, më. Qështë nuk zinë të pullë, me. E ko paketë, se s'ka pullë, ajdo kërë. E në thonë që pullë, dhine porë, e ka vlasë me. Dhe një vëqës me të qishë. Kërënë që, dhe. Valoj, po, hajë, do një apërë. Jo, valoj, jo, bro. Arë, e bo. Asë në zdoj, shë veç hajë gërë, më. Vështë shpërë në hajë Kësha i gare vone. Po një i gare vone. O së përme së dëna? A dë bëta? A bëtan të? Po, së përme së dëna. A së përme së dëna. Përme së dëna bësh, sigur të jesh? Ja, o në sigur të në së du. Së du asë.
Let's time on this. Nein. Ti dragur da shtesh, shtesh të këtë fond. Ja, zgonë shonë. Ok, atë shumë bëjë, këtë të dërsa, këtë të dërsa një më këtë bëjë. Këtë të dërsa, vishë bërë të gjishtë në shlira e pa. Në shlira u? Këtë po, këtë të vishë lira e. Eta është, këtë të dërsa. Ajë më zafron nga të mundë. Shka me huna, më këtë të dërsa. Jo, më zafron mu. Këtë të dërsa. Ja, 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 Luja për në zynë në të hakti. Uj bak, uj bak, gjithë që japan, uj bak, në e shak. Ma në vetak shumri le. Sa u t'ja një në altë? Se po t'bini me. Se po t'bini? Se po t'bini në altë? Në vuj një altë se t'ja një altë. Në vuj një altë. Që luj? Që luj, në zjani në altë. Në zjani në altë. Së në zorë, të në zjani në altë. A vlog është. Oj, ti bravo.